E teksa sezoni turistik ka startuar në liçenin e Komanit, një ndër pasuritë kombëtare dhe turistike që ka Shqipëria. Problem mbeti ndotjet plastike dhe ndotjet të cilat shkaktohen nga njerëzit përreth këtij liçeni. Mbetjet plastike kryesisht në ditët kur nuk ka erë mbulojnë thuajse të gjithë sipërfaqen e liçenit të Komanit. Kryesisht ata vijnë si pasojë e pakujdesisë së njerëzve, por nuk mungojnë dhe rastet e prurjeve nga liçeni Fierzës. Asnjëherë institucionet shtetërore nuk kanë ndërhyrë për një pastrim total të sipërfaqes ujore mes Alpeve shqiptare, ndërsa disa shoqata kanë bërë sa kanë mundur, por pa e zgjidhur problemin. Një nga operatorët turistik në këtë zonë, Niku, na tregon se sot liçeni është disi pastër për shkak dhe të errave që fryen, por në ditët e zakonta situata është mjaft problematike dhe leni është shije të hidhur kryesisht tek turistët e huaj që lundrojnë përgjatë liçenit të Komanit. Tu ka shumë thuaj që vinë dhe gjaja kryesore që ata fokusohen janë mbeturina të këtë liçen. Aqë sa i gëzon pamja natyrore që kanë shkemite, lumejte, prrejte, këto dhe më thanë aqë i dhe i mërzit, i streson fakti që këtu në liçenin tonë ka shumë mbeturina. Sot është pak ditë jo e përshtatshme për t'i parë në fakt, sepse po ofrin shumë erë dhe nga që ka erë po i spostone për pikat ndryshme ku ne nuk mund t'i shojmë gjatë lundrimi që përbojmë, por po t'jetë një ditë normale që nuk ka erë, dhe më thanë mund t'i shosh normalisht në mas, në tej mas në fakt. Operatorët turistik që veprojnë në liçenin e Komanit kërkojnë ndërhyrje për pastrimin e kësaj hapsire, pasi në këtë gjendje kryesisht në ditët kur nuk fryen erë. Pamjet janë të trishta, mes mrekullis manitës e që ofrun kaltërsia mes shkëmbinjesh e Komanit. Për News 24, nga Komani, Armir Meaj.